Studentët e fakultetit të drejtësis janë përplasur sot me njëri tjetrin, disa kërkojnë të bëjmë në sim dhe të tjerët vjojnë tjenë të ngujuar, ma di ata pretendojnë se dhe janë dhunuar. Një nga banka të kështu edhe një piesë mëra në kokë? Shumica e studentëve të juridikut kërkojnë zhvillim të mësimit, pasi i kanë frikë mos ju digjet viti akademik. Ata i kërkojnë studentëve që protestojnë të lirojnë ambjente dhe të zhvendosin grej diku tjetër, për këtë problem të kryuar së so fund ka reaguar dhe dekani Artan Oja. A një një koferencë për media dhe kërkon Ministristar Simit të ndëry. Ne ambjentet i kemi të blokuara jo vetë me studentë fakultetit ton, të cilët në djenin time janë të pak në numër, janë shumë ata që nuk janë të fakultetit ton, bile ju e keni parë, dalin daljende me maska, kanë kryuar edhe ca konfrontime fizike. Shumica e studentëve të fakultetit drejësisë doan të bëjmë simë. Ne kemi një flux të madh të tyre dhe një presion që të bëhet i mundur të zhvillohet procesi mësimor sipas programit. Besoj se ministria do të na ofrojë ambiente të tjera që nuk janë të Universitetit të Tiranës. Mësimi nuk është zhvilluar sot as në Fakultetin e Historisë po dhe po por kështu edhe në disa fakultete të tjera, studentët janë të ndarë, disa bëjnë mësim dhe të tjerët protestojnë.